çdo sa që ka kriju Zoti, e din çka i duhet, krejt komplet, edhe në raport me tjetrën. Në raport me tjetrën. Por që më shikoj kafshët, i ka kriju Allahu Gjellë Gjellalu dhe ka instalu të to qfar. Të kafshët shtëpijake ka instalu qëtësi, mësë me dëmtu tije. Që më të shkon të loba, e se në nuk shkojna, se smirimi me lop, por për nga mërët janë morë dhe zërë me lop. Dhe kjo i qytetrimi fals në ka po njërzve, në honë me pas gurdipi gjërëve, për nga mërët se më ka thonë qdo, për nga mërët akon qopan. Ja, sot njërzit hikin bidele, do të njëm qytetar, në honë kjo qytetar është. Ate janë morë me deve, me dele, me lop. Ibrahim a.s. këtë Palestina me lop të tina u konë, a.s. Qka ndohë dhe zërë? Shkon të lopa edhe ti dërë me jamur qumshtin. Apo, shka Allah, dhe zërë, ajo ka takat, një të lëvizme t'i si e mo. Një të lëvizme nuk i e. Por Allah e ka qëtësu shumë, edhe ti e mera qka do, edhe bile më nëshmi më shuë, e qka du shmi bo. E i du rritë që tu. Kjo, apo me ilma me gjelë. Shka ti një fmi të vogël dhe një arzën e nështron. Shuj be i du, a i nuk shun. Se ki nuk o lop. Ki ka ato ego të veta. 5 vjet i ban fëmia, thu bol mo, nuk bol. Çka kimi bo? A dhe se kitë kjo bo me ilm. Me ilm u bo. Kafshët e egra, Allah i ka instalu që të rindikun kër s'ka njërës. Para me do dhe se, gjitha të gërësie ka, nuk i përshtatë të kërë njërës. Edhe marri hinë lezoni. Lezoni për e gërësirat. Allahu te e gërësirat ka vendos një instikt, ku ka grumët njërzve s'jurijet. Trishtohen për i grumit njërzve. I një pa për shemull, shpesh ardali një arush, atje një arush dikun. E po pse rinë më sheft ato, kush i ka thonë asoj rritë që tu. Shemull, me na hineve në mahove, zërë, shka na pa? Na dërsa ta mbis me ajo, i mbit do. Rëqish do fmi, i sakaton, o dhe të mdoj. Qka ka bo që në kafshën e egr, me pas ajo, në mon ajo mu tut pi njerëzve, ajo rëna realisht, ketë jemi ma dopt se ato. Pes leona me ka përci që kënejna, bojnë kërdi, bojnë. Por Allahu gjele ka vendos, kur shif një njerëz mu gurdit, që ti me flet rahat, ti me flet rahat. Kretë kjo dhe zë qka që unë i bënkaj me gjëzje thot, nuk e ka kryu kryesën dhe veç me dit, po edhe raportin. Kjo shumë rëndësi raportin, dhe zë. Po raport me njëri tjetërin.